Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit Drithërues, kështu e ka konsideruar kreu i Partisë Socialiste Edi Rama këtë raport, në konkluzionet e të cilit, dilte se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve minoi të drejtat e qytetarëve për të marrë pjesë drejt për drejt në qeverisje dhe se Partia Demokratike po kontrollon të gjitha pushtetet. Nga Berati, ku prezentohej programi për një rilindje shqiptare, lideri i opozitës tha se ky raport nxjerr në pa realitetin shqiptar. Përmes raportit të Departamentit të Shtetit, nuk e shohim vetëm ne, po e shohim mbar bota. Dhe në atë pasqyrë, Shqipëria duket një vënd që nuk nderon asnjërin prej nesh. Vënd i turpruar për shkak të një pushteti i cili është pushteti i korrupsionit pandalur në çdo pjesë të qeverisë, përfshirë edhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Duke u ndalur tek dekretet e presidentit Nishani vetëm një ditë më parë, e konkretisht tek gjyqtari Tom Dreca, Rama tha se veprimi i kreut të shtetit ishte i turpshëm. Presidenti i Republikës dha një tjetër provë të faktit rënqethës se Shqipëria është e turpruar dhe e gjunjëzuar, propozoi për të çuar në gjykatën e lartë njërin nga grabitësit e mandatit popullit në 8 maj 2011. Nuk kuptoj për çfarë arsye i bëjnë padrejtësi kaq madhe Sashenkës, sepse Toma nuk bëri asnjë heroizëm më të madh se Sashenka. Pse Tomën e çojnë dhe nuk çojnë Sashenkën? Ndërsa duke cituar The Economist, kryes socialisti i tha se në vend çdo gjë është jashtë kontrollit të popullit sovran dhe gjithçka është mall që shitet dhe blihet nga pushteti. Mund të kesh drejt, po pos pa delek, s'ke drejt. Duke vazhduar me shëndetin, mund të jesh smur, po pos pa delek, nuk kujdeset kush për shëndetin tënd. Duke vazhduar me arsimimin e fëmijëve, mund duash që fëmija jo të mësoj shkrim e këndim, po pos pa delek nuk e qonë do të në shko. Si pas Ramës, më 23 qëshor, Berisha do të marrë në dëshkimin e merituar me vot populore, dhe pas zgjedhjeve do të ketë dy fitore. Do të t'japim atë që meriton, në dëshkimin popullor, që do t'i hap rrugën dy rilindjeve. Një rilindje të madhe shqiptare dhe brenda saj një rilindje të vogël, rilindje e Partisë Demokratike pa ty. Kreu i Selis Rose ka përfunduar fjalën e tij duke thënë se edhe Berati do të rilind përmes programit të Partisë Socialiste, ashtu si e gjithë Shqipëria. Faleminderit.